E para, ne jemi duke folë për shkollat të cilat aplikojnë mësimdhënien, jemi duke folë për disa shkollat të cilat kanë shumicën e mësimdhënësve të trajnuar, dhe dy shkolla janë prej tyre që e kanë aplikuar njëherë mësimin tërditor dhe e kanë ndërprerë pastaj. I kemi analizuar sfidat që i kanë pasë këto shkolla, jemi koncentruar pikrisht në ato sfidat që i kanë pasë dhe kemi marrë resurse shtesë për ti përmbushur kushtet në këto shkolla. Tri prej tyre nuk kanë nevojë që të investohet më shumë, të më thënë nuk janë investime të më dha kapitale, por tri të tjera ka nevojë, faktikisht dy të tjera ka nevojë për ndërhyrje. I kemi posaçërisht, jemi duke u koncentruar ti organizojmë sallat e ngrënjes së ushqimit. Kjo është një pjesë e cila kërkon një organizim më të kujdesshëm, të dezinfektuar, që ka nevojë të dezinfektohet. Ka hapsirë, kanë hapsirë këto shkolla? Tri shkolla kanë hapsirë vetë, po të planifikuara më herët, normalisht që kanë nevoj për riorganizim, për ndërhyrje, për inventar adekuat, po këto i kemi bugjetuar, i kemi bler shumicën e inventarit dhe besoj që do t'jenë në procedura të shpejta, të gjitha shkollat do të dezinfektohen, do të gëlqerosen për gjatë kohës sa nxënësit nuk janë aty gjatë verës. Kjo do t'jetë një verë shumë intenzive për neve si departamenti i arsimit ose si drejtëria e arsimit në Prishtinë, sepse do të merremi me renovimin e këtyre dhe investime në oboret e tyre në përshtatjen e ambienteve për sport. Sporti është njëra nga kërkesat e nxënësve që i kanë bërë që të aplikohet sporti posaçërisht, po është edhe kultura, aktivitetet e lexim kuptimit që kanë dalë edhe si rekomandim i PISA-s, po edhe aktivitetet të tjera rekreative kulturore. Na synojmë me lëvizje, apo më lëvizje të thënë diçka, që është tepër e rëndësishme. Ne synojmë që ta shëndrojmë shkollën në një vend të dashur për nxënësin. Kur vjen koha që ti marim prej shkollës, që ata të kenë dëshirë që ta vazhdojnë aktivitetin shkollë. Do me thënë, shkolla duhet tjetë një institucion që jep knatësi krahas edukimit dhe arsimit. Pra ndaj, për ta shëndruar një të tilë, ne duhet të investojmë në inventari, investojmë edhe në kushtet e shkollës, por edhe stafi të adaptoj sjelljet e veta edhe të aplikoj mësimdhënje atraktive, por jo të ngarkuar për nxënësit. E kjo kërkon normalisht që kërkon edhe një dialog, kërkon një kreativitet, edhe kërkon një gatishmëri e cila duhet të vi nga vetë shkolla edhe një motivim i brendshëm nga stafi. Të them të drejtën, unë këtë motivimin e kam gjetur tani gjatë dialogut aty, mendoj që ju duhet mbështetje institucionale për çka ne si komun, ne si qeverisje komunale, po mundohem t'ja u japim si ndjesi arsimtarve, dhe duhet normalisht që ti mbështesim edhe me staf. A ka plan programe ekstra për mësimdhënien të thonë? Ka një grup punues ekspertësh i cili do të punoj vetëm në definimin e aktiviteteve ekstrakurrikulare. Ne i kemi marur modelet ndërkombëtare, nuk do të zbulojmë ujin e nxehtë, sepse ka shtetet të tjera të cilat e aplikojnë me dekada. A pas, edhe shkolla private që aplikojnë tash e sa kohë në Kosovë? Sukses shumë e bëjnë edhe në Prishtinë, kështu që ka modele të aplikueshme, kur munden shkollat private, mundem edhe ne, aqë të varfur sa që të aplikojmë një mësim tërditor, nuk jemi. Unë ju them, kështu që jemi... A është të mendu, a është të mendu, që shka me qenë, di mesa të punimi i detyrave, ju tha, ideja është mi bo sa më atraktive shkollen, a ka plan programe, që shka me shku... Ne synojmë që brenda shkollës të kryen të gjitha obligimet që dalin nga mësimet. Do me thënë edhe detyrat e shtëpis, edhe mësimi, shpjegimi, asistimi nga ana e stafit, dhe ne synojmë që nxënësit, çantat e rënda, të mos i marin në shpe, të mos i bartin librat, do të kenë dollapet e tyre të personalizuara, të cilet ata do t'i vendosin, në të cilet ata do t'i vendosin. Shumë është rëndësishme bashkëpunimi profesorve edhe i prindve. So pret bashkëpunim edhe a do t'ket takime? Ky është qënësor, trekënd që i prind, arsimtar, menajment i shkollës është te për qënësor për të funksionu, jo vetëm kjo reform, për të funksionuar shkolla, shkollimi. Gjdo shqetsim i prindve duhet të jetë piknisje e stafit, por gjdo shqetsim i stafit duhet të jetë edhe një mirë kuptim i prindve. Këtu nuk funksionon me kushtëzime, sepse nga njerë, po i keq kuptojme dhe rolet. Ka organe vendimarse, ka shtetë që vendos, mirë po prindri duhet të kenë mirë kuptim dhe duhet të kërkojnë për aqë sa atyre ju të kënë, edhe nxënësit
tek e fundit të dy palët duhet të synojnë që nxënësi të nxjerrë mësimet në mënyrën e duhur dhe të ketë kënaqësi edhe të gjenë edhe të jetë në harmoni me shoqërinë aty. Dhe mendoj që stafi duhet të jetë shumë i përkushtueshëm, të merrë me seriozitet kërkesat që kanë prindrit, por edhe shkolla, menaxhmenti. Ne do të përkujdesemi që ta monitorojmë këtë proces në mënyrë të detajshëm. Bile kemi për fazat fillestare, unë kam menduar që të dislokoj edhe stafin e drejtorisë së arsimit në shkolla për t'ju ndihmuar edhe drejtorëve në aplikimin edhe për para se marrë ideja që keni ardhur deri këtu me apishes, po duhet me fol për politika auditorit, po duhet më pikërisht të gjej pjesa këtu. Cëla është gjendja sot e arsimit në Prishtinë, kryqëzimet? Na e dim, s'po folim në nivel të vendit, kemi parë ngjitjet në PISA, e kemi pas para një muaji edhe ministrin e arsimit, kemi fol, ka premtuar strategji, s'u shka me shku, po du te kryqëzimet, aty ku ju jeni në kryetare, drejtoni pikërisht këtë drejtori, po du më nëjë pikërisht.